Hoxh, gjithve mundohem t'u bëj mirë, ti këshilloj, por të gjithë ma kthejnë me të keqë dhe me lëndojnë shumë. A bëj diçka gabim? Jo, për kundrazi vepron mirë. Dhe unë të këshilloj të vazhdosh të bësh mirë, të vazhdosh t'i këshillosh. Dhe bëje gjithë shka për hirë të Allahut lartësuar. Shpreso shpërblim të këzote i gjithësisë. Çfarë thot Allahu i lartësuar për ata që japin ushqim, pra i ndihmojnë të varfrit, dhe e bëjnë këtë gjë vetëm për Zotin e gjithësisë. Innama nut'imukum liwajhillah, la nuridu minkum jazaa'a wala shukura. Ne ju ushqejmë ju për hir të Allahut. Nuk duam prej jush as shpërblim dhe as falënderim. Mjafton shpërblimi që do të kesh tek Zoti i gjithësisë. Çdo të mirë që bën, bëje dhe shpreso shpërblim tek Allahu i lartësuar. Leri mos të të falenderojnë. Leri ata të cilën keq. Femen ya'mal mithqala dharratin khayran yara. Kush bën një të mirë qoft, pra bën një të mirë sa një grimc, do ta gjej atë. Nuk humbet asgjë tek Zoti i gjithësisë. Prandaj, çdo të mirë, çdo këshill, çdo bamirësi që bën, bëje vetëm për hir të Zotit gjithësisë dhe shpreso shpërblim tek Allahu i lartësuar. Dhe shpërblimi tek Zoti i gjithësisë është madhështor. Prandaj, shpreso tek Allahu i lartësuar.